Specialistët për hetimin e krimeve të Komisarët të Policisë Shkodër arrestua në flagrantë shtetasin i në 22 vjeqë banus në lagjën Kongresi për Medi Shkodër, pas i gjatë kontrotë u ushtruar në automjën të benzë, me të cilë në dhëton të shërëmit e policisë kanë gjithër dhe sekuestruar në cilësin e provës materiale, njësasi i municioni luftarak dhe sprajt për vetë mbrojtje, po nga specialistët për hetimin e krimeve të Komisarët të Policisë Shkodër u arrestua në flagrantë shtetasi për i 22 vjeqë banus në Gjithashtu specialisti i qarkullimit rrogor arresuat në flagrancë të qytetit të Elbasanit 81 vjeç banues në Vauën e Dejës pasi u ka duhet drejtuar mjetin në gjendë të dhëhur njoftojnë policia Shkodrës material u referuan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprimet e mëtejshme.